Tani, e di që ke punë, do shkosh në gjimnazë se të pretë së tira festival për të prezirë talentë. Ti o jo s'ke mbaruar, <laughs> tani, se nuk lëshojt kolaja i titulli që ke marrë, i të më falë që ke marrë në reality show në Big Brother. Ndje këtë të dytin? Se si ke thonë që ne kemi qënë më si, mirë, si kemi misit, qënë... Jam, jam një vit me kurorë <laughs> në kokë. Kujtë me ndonë se të ja dorëzosh kurorë këtë vit? Kjo është pytje... Se ke pydje, Do t'ja dorëzoj ati që sovrani do proklamoj. Këtë do doje ti të shpallesh e fitues i këti edicioni? E, ti e kënë djekur, besoj, një personajës? E kam djekur personajet... në një, një mënyrë superficiale, mm. si profesore. Sepse si po flisnim edhe rukëtimet nuk më kanë lënë që unë të jemi fokusuar shumë të ajo që janë personajët dhe mm -hmm. karakteret e tyre. Sigurisht ka personajët kar karakteret shumë interesante, si që është Luizi, si që është Olta, si që janë edhe këta që kanë hyrë tani në fund, sepse unë për shumë qëtësore nuk, nuk e njëja, si nuk e kanë pasë të kur mm -hmm. Big Brotherin në epokën, themi, kur është bërë jo vipi. Mm -hmm. Por mendoj që originaliteti, originaliteti, është aji që jepë qëmi në final. Dhe të jeshë klasë në ratë parë, duhet të jeshë originalë. Mm -hmm. Se kush është orijinala aty i brënda, unë mendoj që në një farë mënyre është kuptuar shumë qartë, përsa i përket lojes, përsa mm -hmm. i përket mënyres për më të thëni të bërit, po. Mm -hmm. E ke fjallën për Luizin, pra i mund të... Ka momente që, si shdo kush, edhe unë kam pasur momente dhe mia që në disa momente kam qenë më, më akmarës, në disa momente mund kem qenë më pronuncues se aj sa duhet isha, sepse mm -hmm. kush nuk është i tjil në, në, në një kontekst ka që të ngusht dhe të vazhdueshëm non stop mm -hmm. me persona që ti i njef në atë rëthan kohë që, mm -hmm. që të është Por, e, me ndoj që... F... Që e bëri këtë njez, realitim super më të ndjekur se e kanë kuptuar qartë kush është originali. E kanë kuptuar, do më thëmë paka shumë edhe ti ke këtë opinon. mendoj, mendoj këtë, këtë opinon. Mirë, kemi, kemi treshen që është dominuese të shumë pas lërgimit të Armaldos, kemi qëtsorin, Oltën ja. dhe uh, Luizin. A mund të më thuash është në i fjali përshkruese për se cilin, si i ke parë dhe si i shefë? Për të parin, thamë që i, I fjali pari original, pa diskutim. Uh -huh. e, Olta luftarake. I treti, Gricës, mm -hmm. është Këshmi Gricës, dini. qëtësori është Gricës. Mm -hmm. uh, nëse ti do ishe sërisht, do hyje sërisht, po. si që mund të ndodhë për uh, lojtarë që kanë qënë të Big Brotherat më parshëm, të realitë më parshëm, me këtë do ta kishe ato sfidën më të madhe? Po sigurisht... Do da për dhe gjo, shumë? Begjo, kampionet përbalen vetë me si kampion. Po sigurisht, kampionet kampion unë jam i këti, i këti mendimi, nuk mund të luj, uh, po themi, skuadra e lagjes me... Cëtë si të ishte këtë Me, me Real Madrid, besoj, apo jo, okej. Këshu që do preferoja të kisha një loj uh, konfrontimi mm -hmm. me Luizin, me atë që u mendoj që është më originali aty brënda. Do t'ishtë ti situasi të... nëse do t'ishtë në një Big Brother të dytë? Për lojen që a i bëm, për popularitetin që ka fituar? Ata nuk mund të them sepse nuk, nuk kam sferën e kristalit të mendoj ose të parashikoj se si mund të shkojnë e, diskutimet mes meje dhe Luizit, ose mes meje dhe Oltës, ose qëtësorit, ose di kuj tjeder. Mendoj që Luizi ka një, një loj argumentimi shumë akut, shumë pikant. E, nuk kuptoj vetëm një gjë që pse kur e, edhe kapet nga bim, e pranon nga bimin, sepse kjo ndodhë, ma isa kam parë në shumë mm -hmm. raste pa ju bërvon nga ajo që është kapër nga përnu, mua të ngapësht nga bim, keq. nuk është të bëjmë keqë, nuk e pranojnë, nuk e pranojnë, deri në fundë unë imbajnë një lojnë linje. Uhum. Ama ajo që, që, që kam parë në disa momente te, te të këtë e kluizje dhe që më bëmë për shtyve, është siguria e ti tek vetëvedja në, në, në parametra përteja saj që është krenaria e njeri ose, si shpo thoja, kur më kap në gabim, nuk të apranoj mm -hmm. në këtë kontekst loje që më ke kapur në gabim. A, je për pak gjelos që këj Big Brother po komentohet ndoshta dhjetë fishi i Big Brotherit të parë? Nuk, uh, jo, më mendoj që gjdo Big Brother do ketë uh, veçantine e, e ti, mm -hmm. e personajet e ti, siqë bigu yn ki ishte veçantine e, e, e Ejlirit, Donaldit, okay. pa diskutim, që bëri dhe ato që kjo finale të shikoj në, në atloj odiense si që pa. Mm -hmm. Sepse mendoj gjeme bukur është kur ti nuk din kush është fituesi, mendoj unë. Por ndryshe është e kocë që rrinë para televizorit duke ditur se fituesi është pallur që muajnë e parë ose mm -hmm. dy avshinë e parë të programit.